I ftuara imi parë për sonde është Fatos Tarifa, shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit për ftesën si gjithmonë. Në fakt ka kaluar vetëm pak kohë që e kam pasur në studio dhe biseda e parë ishte një bisedë, le të themi, e natyrës akademike, intelektuale, lidhur me bibliotekën e Fatos Tarifës në shtëpi. Sot do të flasim për protestën e studentëve, por ndërkohë këtu kam një gjë që besoj ju ka rënë sy, është librimi i ri i Fatos Tarifës që është përuar parëmbrëm në Muzeun Kombëtar, Carpe Diem. Fatos Tarifa është i pasionuar pas titujve të gjuhës romake. Carpe Diem, titujt e tjerë? Janë vetëm të këtyre botimeve të fundit. Në fakt, titujt tjerë janë Bona Fide, i pari, 2014, Sapere Aude, 16 dhe libri që kam në dorë, Scripta Manent. Por titujt s'kanë të bëjnë me përmbajtjen e saj. Përmbajtja me sa di janë shkrimet të publikuara. Polemike, intervista polemike dhe ndërhyrje polemike në konferenca të huaja, me pjesëmarrës të huaja në konferenca, për të mbrojtur një pikpamje ide të ndën. Polemikat janë me cilët? Një është me Ishinger. Ky ka qenë ambasadori Gjermanisë në Washington, kur ishte atje, pastaj në Londër, i ngarkuar me punë për çështja e Kosovës. Një diplomat gjerman shumë i njohur. Po nuk ka gjasa gjatë i ka dhënë në... Nuk e di, por i ka botuar në Londër, më kujtohet atëherë një intervistë që më bëri përshtypje dhe më është dashur të shkruaj për të. Një intervistë me kadare me cilët hapet vëllimi, profesuesi i OSBE-s në një takim në Ankara, edhe disa profesorë të huaj po në atë takim. Dhe të tjerët janë autorë shqiptarë për problemet të arsimit të lartë, të shkencës, të politikës së brendshme dhe të jashtme. Janë polemika të shtruara apo të shkruara? Ato në pjesëmarrjen konferenca jo. Janë të shtruara me tone të shtruara. Disa po, disa kanë atë nervin që ju në një rast tjetër ma keni thënë, duke se dallon në atë që unë shkruaj. Jo, në fakt, kur ju kam thënë, ose më e menda një polemikën konkrete, për ka qenë një polemik ku duke që ju ishit me një nervë, që nuk para ju dallon jetën le të themi akademike. Besoj nervi polemik ka të bëjë shumë me subjektin për cilin flet dhe me qëndrimin e kundërshtarit. Kush janë këta? Apo të ndryshëm. Ka shumë njerëz me cilët mund të bësh polemik në këtë vend, në kuptimin që unë dua të jap polemikës si një mënyrë që një sistem demokratik, një shoqëri e hapur, ku mendimin e duam të lirë, duhet të çfarëfaqim lirisht në mediumin social, në sferën publike, ku ne të gjithë bëjmë pjesë. Mirë, profesor, do doja që të zhvendosim tek objekti i bisedës për sonte dhe është, siç edhe televizionistët mund ta presin, është protesta e studentëve. Unë lexoj një shkrim tuaj, një letër të hapur që u bëje studentëve. Dhe ishte një letër që ti e filloje në mënyrë e shpreh e hapur që ishte entuziazmuar nga protesta. Mi le të thojë diku që studentë dashur, ju nuk keni nevojë të pushtoni kampuset e universitetet tuaja, ju keni pushtuar tashmë zemrat e qytetarëve dhe vetdijen e kombit. Të gjithë janë me ju. Unë kam vënë re që mbështetja që keni dhënë ju e kanë dhënë të tjerëve, dhe po më duken studentët tani që janë llastuar pak. Nuk e di nëse është fjala e dur, unë di që lëvizja e tyre, e cila u prit shumë mirë nga masa dërrmuese e qytetarëve të këtij vendi, ka rënë. Dhe me të, unë them se ka rënë, po humbasim dy mundësi. E para mundësinë e qeverisë, të Kryeministrit, për të bërë mirë në një moment shumë interesant të historisë të zhvillimit tonë shoqëror dhe të arsimit të lartë, dhe vetë studentët kanë humbur një shans dhe një mundësi të madhe për të sjellë ndryshim. Po kryeministri nëse beson që kauza është e drejtë, siç edhe ka thënë, po, pavarësisht se protesta mund të bjerë, ai mund t'i bëjë. Natyrisht, problemi është që ka 17 ditë sot, unë modestisht, thjesht për shkak të rolit dhe të funksionit që ndjej si një intelektual publik, i kam dhënë një këshill modeste kryeministrit që t'i pranoj kërkesat in toto, siç janë, dhe pastaj të ulet me studentët të bisedoj se si ato mund zgjidhen. Kurse të kërkosh të ulesh bisedosh, pastaj zgjidhësh kërkesat, më duket jo mënyrë e drejtë, duke marrë parasysh sa të agituar janë studentët dhe sa ata kanë humbur besimin tek fjala e kryeministit. Domethënë, nëse studentët përsërisin gjithmonë nuk duam monolog, duam dialog, kjo duhet dëgjuar për tyre. Edhe pse aty ka ca kërkesa
Jeni dakord ju le them me pretendimin e studentëve për të qenë më të zëshëm në procesin në botën universitare, për të pasur më shumë, le themi, voce in capitolo? Deri diku po, domethënë studentët duhet të jenë të informuar në mënyrë krejt transparente për fondet e universiteteve. Çfarë sot e bëjnë bordet e administrimit. Ata duan marrin pjesë në procesin le themi elektorale, kur zgjidhet një rektor në masë të madhe. Në një masë të caktuar po, por duke menduar që studentët akademirë, është një brez që vjen rrit 3 vjet, 4 ndoshta, në universitet, fjalët e tyre nuk duhet të jetë decisive në zgjedhjen e atyre autoriteteve që do të akademike të drejtojnë universitetit. Para pjesëmarrja e tyre është domosdoshme. Raporti 10%, 20, 30, ata mund të kërkojnë 50. Kjo mund të diskutohet. 50 do të ndukej shumë, por që studentët duhet ndëgjuar, sepse në fundit janë ata që paguajnë pagat e pedagogëve. Dhe në fundit janë ata që marrin ose nuk marrin asgjë nga pedagogët. Ata kanë drejt të dinë cilët do të jenë. Ata do drejtojnë atë sipërmarrje akademike ku ata i besojnë 4 vite të jetës tyre. Kur e lidh me pagat, i bie që nëse universiteti do të ishte falas, atëherë do të duhet edhe drejta për po që falas do të pranonin çdo gjë, por nuk jam për një universitet tërësisht falas, sepse nuk bëhet fjalë për arsimin e detyrueshëm 9 vjeçar, që është një drejtë humane e çdo njeriu, çdo individi. Në universitet nuk shkojnë domosdoshmë të gjithë. Unë mendoj se një ndër arsyet pse kemi ardhur në këtë pikë është edhe masivizimi në këtë masë i arsimit të lartë disa vite më parë nga qeveria e kaluar, e cila u hapi dy dyert të universiteteve, kushdo mund të vinte, me çdo lloj mesatare, dhe krijoi një gjendje të tillë që kryeministri e quan një bombë demografike, por që vërtet është e tillë. Ne po prodhojmë sot studentë të papunësueshëm në ekonomi që nuk ka mundësi të punsoj disa qindra mijëra studentë që çdo 4 vite punësojnë. Nuk dua në asnjë mënyrë të bëj apologjinë e sistemit të kaluar, por në një shoqëri të planifikuar, siç duhet edhe ne të planifikojmë zhvillimin tonë ekonomik, çdo kush kishte pozicionet e tij të emërimit pasi mbaronte shkollën, edhe pse jo kushdo kishte fatin dhe drejtën shkonte në shkollën e lartë. Unë të kërkesat kam parë dhe i pikë, është pika e parë, edhe për këtë është diskutuar shumë, ata kërkojnë një rritje të le të themi të buxhetit të shtetit, kërkojnë dyfishimin e buxhetit të shtetit për universitetet, për arsimin, në përgjithësi. Edhe lexova një shkrim të Arben Malajt, dhe i thoshte që të dyfishosh buxhetin për arsimin do thotë të gjesh 300 milion euro, ku janë diku në buxhetin e shtetit, dhe ti zhvendosësh, po 300 milion euro për vend si Shqipëria është një shifër kolosale. Kështu që edhe për këtë duhet një konsult, të biesh dakord me këtë, i bie vrasësh veten. Patjetër, por kemi të bëjmë një çështje e cila u është premtuar studentëve dhe elektoratit shqiptar 5 vite më parë, dhe besoj, unë e di që çdo politikan gënjen, nuk mund fitoj dot kurrë nëse nuk premton. Por një premtim i dhënë duhet këtë qenë disi i arsyeshëm apo i mbështetur në të dhëna reale. Personi që përmendet mundet teknikisht të bëjë një vlerësim të tillë, por mendoj se në këtë shoqëri, në këtë vend ka para, të cilat nëse do të orientohen ndryshe më mirë, mund të shërbejnë zhvillimit të arsimit të lartë. Arsimi i lartë dhe përgjithsisht arsimi është e ardhmja e një vendi. Unë kam shprehur në atë letër që ju përmendet, idenë se të paktën ka 2 mënyra të thjeshta që më erdhën në mend ndërsa shkruaja, se si mund të gjendet një buxhet shumë i madh për arsimin, duke shkurtuar, përgjysmuar numrin e anëtarëve të parlamentit shqiptar, 140 anëtarë në një parlament të një vendi kaq të vogël me më pak se 3 milion banor, është një shifër kolosale, që i merr buxhetin e shtetit, unë do thoja modestisht mbi $100 milion. Nuk e di sa është kosto për çdo parlamentar, duke menduar dhe pensionet e majmeve që ata marrin pasi lënë. Tarifa bën edhe i paralele me le të themi me Kongresin Amerikan, ku ka 535 anëtar të Kongresit dhe Senatit Amerikan për një popullsi me 325 milion banor, ne më pak se 3 milion me 140. Asgjë e keqe nuk na vjen nëse përgjysmohet numri i deputetëve. Dhe ajo para i përkushtohet zhvillimit të arsimit. Sikurse kam thënë edhe tjetër që ndër ata 10 oligark të mëdhenj që ka Shqipëria, shteti me një proces politik, me pëlqimin e partive, forcave politike, mund të vendosë një taksë që shkon vetëm për të ardhmen e këtij vendi, të ardhmen e Shqipërisë, përmes një takse që shkon për zhvillimin e arsimit. Ka asgjë të keqe. Pyetja është, e zgjidh problemin nëse gjenden 300 milionë euro, zgjidh problemin? Jo, investohet më shumë dhe krijohen premisat për zgjidhjen e problemeve. Problemet e arsimit të lartë nuk janë thjesht probleme financiare. Po të shikosh, dhe unë besoj do të flisim për këtë çështje, kush japin mësim në universitetet tona, do të shohim që studentët janë të pakënaqur jo thjesht me qeverinë, jo thjesht me ligjin, por me atë çfarë marrin nga pedagogët e tyre.
Unë kam shkëputur një pjesë nga shkrimi juaj dhe mendimin e regjisë është inserti i fundit, është inserti i dytë. Nëse regjia do të na japi këtu, doja ta lexoja. Po, dhe apeli i Fatos Tarifës është ky, në shkrimin e vet, që është një letër hapur dërguar studentëve. Bëni kujdes nga një pjesë e pedagogëve tuaj që janë të paaft, por që paaftësinë e tyre përpiqen ta mbulojnë përmes aktivizimit në lëvizjen tuaj, ose duke u solidarizuar me ju. Shumë prej tyre nuk meritojnë të jenë mësuesit tuaj. Demaskojeni ata që janë të paditur, që u shesin broçkullat e tyre për dijet vërteta, që u shesin me para në dorë ose me sekser, tekstet e tyre të çapaçul, të kopjuara ndaj këtej, apo të përkthyer si mos më keq, të mbushur fund e krye me plagjarizma. Kjo është një nga ato raste të kush është pena gryse, kupton? Po e drejtuar jo kundër individit vetëm, po kundër një mase fatkeqësisht të madhe. Njerëzish që ne i quajmë pedagog mësues. Sa e madhe është? Është tonë. Nuk ma lejon pozicioni që kam të them sa, por është e konsiderueshme. Unë njoh personalisht shumë prej tyre të cilët do të ishin krejt pa aftë të jepnin mësim në universitet. Por ja, aty janë. Sistemi ka mbledhur. Ka pasur raste kur dekani i fakulteti punsonte vajzën e tij si pedagogë në shkollë, edhe pse është e krejt e pa aftë, dhe një tjetër bënte mësim për të, ndërsa vajza paguaj. Ne e dim si ja marr. Meritokracia në të cilën me të drejtë ngut këm kryeministri është një parim esencial në akademi. Duhet ta meritosh pozicionin e punës, titullin, gradën, dhe kjo nuk ka ndodhur tek ne. Ne sot po marrim vesh që titullin doktor dhe profesor e kanë marrë njerëz e para punës nuk e manifestojnë që kanë ndonjë gjë për doktorit dhe profesorit, duket, kur nga le të themi nga mënyra si performojnë në jetën publike. Por e dyta nuk u njeh edhe ndonjë aktivitet akademik, nuk është njohur kurrë në tyre dhe ka marrë titullin doktor dhe edhe krijohet ideja që janë me qindra raste të tilla, patjetër me qindra. 2-3 vite më parë, kur ende funksiononte programi doktoral në shumë universitete, unë kalkuloje që Shqipëria kishte më shumë student doktorant për frym popullsie se Shtetet e Bashkuara dhe Kina. Ne i bindet ishim vendi më i arsimuar në botë. Një pjesë e tyre janë ende në proces. Problemi është çfarë lloj doktorësh shkencash janë ta dhe sa prej tyre vërtet mund të quhen shkencëtar, sepse titulli i doktorit, grada e doktorit jepet për një aktivitet kërkimor shkencor. Me të ti je de facto kërkues e shkencëtar, do të thonë. Edhe doktorët tanë me siguri besoj që le të themi është problem për faktin që janë doktor. Po, marrin një shtesë page. Dhe ky ka qenë një motiv. Ky ka qenë ligji. Ligji i ri në fakt e rregullon dhënien e gradave të titujve. Dhe për këtë arsye është më i mirë se ai ligj që kishin përpara. Po ata që janë bërë doktor janë doktor, mbeten doktor përjetësisht. Diskutimi sot është nëse duhet kalojmë në një vetting. Un kam një përvojë të hidhur vet personale në vitin 92-93 kur Fakulteti i Filozofisë dhe Sociologjisë u mbyll nga qeveria e Sali Berishës. Dhe tërë trupa pedagogjike, përfshirë dhe unë, si dekan atë kohë, kaluam një proces vettingu me një komision të huaj që erdhi nga Sorosi, për të cilit 1/3 e kaluan testin, 1/3 u shpallën të aftë nëse kualifikohen, 1/3 të pa aftë për dhënë mësim. Ndër ata të pa aftë, që në 93-shin pa aftë, shumë për tyre janë pedagogë sot. Po në juri kush ishte? Pedagog të huaj. Të huaj? Të huaj. Amerikan, anglez, italian, francez. Kështu që eksperjenca ka qenë mirë? Nuk e di, ishte e dhimbshme, sepse bëj fjalë në atë kohë të testoje, të vetoje, edhe profesor të nderuar si Hamid Beqi, ndjes pas, bënte kuptim, që i ka dhënë kaq shumë arsimit tonë të lartë, apo të tjerë. Pa i me siguri testin e kaloi? Jo, ai nuk mori pjesë, nuk mori pjesë, me të drejtë. Por shumë nga ata që ishin të rinj në moshë nuk e kaluan testin dhe prapë mbetën në punë. Edhe janë sot pedagogë të këtyre studentëve që protestojnë. Të paaftë në 93-shin, mendo sa i paaftë është sot mbas 25 vjetësh. Edhe ju megjithatë jeni kundër vettingut akademik. Është i vështirë të bëhet. Unë jam që çdo njeri të marrë sipas meritës atë që takon. Problemi është si mund të bëhet kjo punë, sepse nuk është si vettingu i po siç është bërë, të marrë sa të huaj. Kush do vendosur? Edhe ajo mund të bëhet një proces shumë i gjatë, shumë i dhimbshëm, edhe nuk e di çdo bit do të ketë. Për këtë brez studenta shijoje jo njerëz, sepse është një proces që do të marrë kohë. Problemi është sa i besueshëm do të jetë procesi. Edhe sa kosto do të ketë. Ndoshta ajo shpenzimet për një proces të tillë mund të kalonin vetë sistemit të universiteteve tona publike. Po vetëm nuk e di, unë nuk do fleja rahat, po të isha pedagogë dhe po ta dije që do ishin me qindra doktor profesor që ndërkohë i njoh që nuk e meritojnë ta kenë titull. Kjo është arsyeja pse studentët nuk bëjnë gjumë rahat, sepse shkojnë në shkollë, detyrohen të blejnë tekstin e tyre, të citojnë tekstin e pedagogut,
përndryshe nuk e mbrojnë dot një tezë, nuk marrin njëri që duhen, nuk kanë tekste, kanë mundësi të kufizuara për studiuar, dhe me të gjitha e ka thënë vetë ata, sikurse ne e dimë që nuk marrin në njëri të re, jetojmë në shekullin e 21. Kemi pedagog, pikpamjet, mendimet njërit të cilëve janë shumë të vjetëruara në këtë kohë. Dhe po mendojmë që po përgatisim një brez i cili do të jetë në tregun e punës deri në vitet 2060-2070. Çfarë njëri ju japim për atë kohë? Ju mendoni për të marrë një titull doktor duhet të kesh idenë novatore, të pashprehura nga askush? Duhet të sjellësh diçka të re, një analizë të re. Unë kam fatën dhe prandaj kam kurajën të flas, se përveç një doktorature që kam bërë në Tiranë, kam bërë një doktoraturë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kështu që e di përvojën më të mirë që ka bota në atë fushë. Dhe nisur nga ato kritere, ato kritere që kanë universitetet tjera perëndimore, di se sa punë e lodhshme është të bësh doktor shkencash. Vuan shumë një periudhë të gjatë. Doktoraturën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për çfarë e kishit? Në sociologji, në Universitetin e Karolinës Veriut, çapo të. Edhe cila ishte ideja kryesore që përcjellnit? Ideja ishte në sociologjinë politike, nëse koncepti i legitimitetit, i formuluar nga Weberi, në mënyrë të famshme, mund të aplikojë për sistemin e socializmit shtetëror në Evropën lindore. Legitimitetin në demokracitë e vota popullore? Politik, jo të jep një proto-legitimitet, mundësim për të qenë legitim, por është veprimtaria aktive dhe efektive e një qeverie, apo i sistemi, ajo që të legitimon ose jo. Okej, për të kthyer pak tek diskutimi që kishim. Ju, në ndryshim nga shumë zëra të tjerë publik, keni pasur idenë që ligji për arsimin, i bërë para disa vitesh, ka qenë i mirë, insistoni dhe sot që është ligji i mirë. Pyetja ime është pak mistrece. Mos vallë insistoni sot vetëm për të qenë pak koherent me veten? Jo. Insistoj edhe çdo gjykim që shfaqim është gjithmonë krahasimor. Është e pamendueshme të mendosh pa krahasuar, apo jo? Unë e krahasoj ligjin e sot në arsimit të lartë me ligjin e mëparshëm. Ky është ku më i mirë. Nuk është i përsosur. S'ka ligje të përsosura. Dhe në këtë kuptim duhet amenduar, mbështetur mbi ato defekte që janë mbërritur në këto 2 vite gjysmë që ai është. Dikush tjetër mund thoshte, "Okej, po ne meqense kemi rast bëjmë një ligj, mund ta bëjmë më të mirë se sa ky." Unë nis të bëjmë më i mirë. Unë besoj ligji është prishur, drafti është prishur në proces para se të kalojë në parlament. Një drafti më parë që kam parë ka qenë më i mirë se ligji që na u dha në dorë. Dhe mbi të gjitha nuk është thjesht ligji, teksti i tij, është mënyra se si ligji u implementua. Ende janë rreth 30 vendime të qeverisë që nuk kanë dalë në funksion të zbatimit të ligjit. Dhe për këtë natyrisht fajin nuk e kanë studentët, as pedagogët. Për draftet e tyre duhet të çuar në qeveri kohë më parë në mënyrë që ligji të aplikojë. Jo, në fakt keni pas polemika këtu në mos gaboj, edhe jo mund më korrigjoni, edhe me pedagogët që i keni quajtur anti-reformë, dhe duket se koha u ka dhënë drejt atyre, apo s'u ka dhënë drejt Jo, nuk ka dhënë, sepse reforma që e domosdoshme. Madje unë thoya jo një reformë, por një transformim, jo reformim i sistemit të lartë. Ne kemi bërë një reformim, jo të plot, jo të mirë, por duhet bërë një transformim plot. Unë mendoj se ata që dolën kundër reformës, nga rreth pedagogëve 200 që në disa mira pedagogë, pan të humbasin privilegjet e tyre dhe rehatia e tyre akademike. Pa bërë asgjë, paguheshin. Drejtonin nga 30 doktoratura dhe jetonin shumë mirë me ato para. Brenda ose jashtë vendit. Studenti shkret paguante pedagogë që nuk punonin. Vetëm sepse ligji i lejonte aty drejtonte 30 doktoratura. E mendon që thotë një udhëheqës i vetëm të drejtojë 30 doktorant, nuk ka më shkencë. Aty merr fund shkenca. Ligjëri nuk i lejon më. Deri në 6 profesorin, deri në 4 një profesor të asociuar. Cila është gjëja më e mirë e këtij ligji, sipas jush? Ligji kërkon të krijojë një sistem që ka munguar, kërkon të ndaj përgjegjësitë akademike nga përgjegjësitë financiare dhe administrative të universitetit. Përpara rektori ishte gjithçka, ai bënte tenderat, ai bënte gjithçka. Ligji i ri e pengon këtë. Rektori s'ka punë me financat e universitetit. Prandaj ka një bord. Është tjetër çështje se kush janë në borde dhe si bordet veprojnë. Bordet administrative kanë vepruar jashtëzakonisht gabim dhe kanë qenë të krijuar me njerëzit e paduhur. Vetëm kam lexuar nëpër gazeta, nuk di sa të besueshme mund të jenë gazetat, që një pjesë e parave që nga buxheti i shtetit kanë kaluar për funksionimin e universiteteve janë harxuar për makina të shtrenjta rektorësh. Është krim. Për roje. Është krim. Jo. Edhe këtu po më shkon mendja që edhe 300 milionë që kërkohet, do të thonë ekziston mundësi e një pozitimi tjetër. Dgjoj, unë kam shërbyer, ju e dini, në Hollandë si ambasador dhe më lidh të puna me parlamentarët hollandezë. Tër parlamenti hollandez, dhoma e dytë, që është dhoma kryesore, kishin vetëm një makinë. Kryetari i parlamentit kishte një Ford, as Mercedes, një Ford. Të tjerët udhëtonin me bicikleta, me tren, me makinat e tyre. Gjithë parlamentit një makinë.
Ç'pun ka dekani të ketë një automjet, për cilin paguajnë studentët. Është absurde. Dhe kaq miliona dollar benzinë. Përse? Mund të ketë një mikrobus për shërbime, ekskursione, mësimore, një fakultet, por jo makinë dekani. Di profesor, unë di raste kryetar bashkish, që janë zgjedhur nga populli për drejtuar hallet e komunitetit, puna e parë që bëjnë, blenë një makinë të mirë. Edhe komuniteti rri gjumë, e konsideron këtë gjë një gjë normale. Edhe nuk e di, të gjithë zyrtarët e konsiderojnë si një prioritet punës tyre, të kenë një makinë mirë, si shenjë imazhi. Makina është shumë, po edhe televizori s'ka që duhet në zyrën e dekani. Unë kam punuar në disa universitete të huaja, dekani s'kishte televizor në zyrë. Nuk është dhomë hoteli, apo shtëpi. Ajo është zyrë pune. Një tavolinë, tryezë, ku ti mbledh shefat e departamenteve, të seksioneve kërkimore, dhe kaq, një mjedis pune. Ato para duhet shkojnë në biblioteka, duhet shkojnë në fonde kërkimore. Nuk ka pse. Prandaj studenti ka shumë të drejtë në këto kërkesa. Edhe se duhet të hapim pak këton atë vizionin edhe le themi, nuk e di, duhet të konsultohen me pedagogë. Ja, unë tani po dëgjoj ca gjëra interesante nga ju. Ka pedagogë tjerë që patjetër. Po edhe pedagogët jo të gjithë e dinë këtë. Pastaj pedagogët shehin interesin e vet. Dëgjoj, unë punoj në universitet privat. Nuk kam konflikt interesi me këtë që po them, sepse pavarësisht pozicionit që kam në universitet privat, tërësisht me zemër i përkrah studentët. Kanë plotësisht të drejtë ato që thonë. Pavarësisht se si artikulojnë. Megjithatë janë shumë të mençur. Ju mund të thoni jo gjithë studentët janë një lloj. Natyrisht ka për tyre shumë të mirë, ka që nuk janë studentë mirë, por të gjithë është kanë të drejtat në fakultimi. Megjithatë nuk është thjesht qeveria, por janë vetë institucionet ku ata po marrin dituritë më të mira që duhet merrin në jetën e tyre, që nuk funksionojnë si duhet. Unë kam një monolog sonte, edhe do ta shohësh në shtëpi, ku unë them që studentët kanë të drejtë, por nuk mund duken të ditur. Pastaj bëj edhe një arsyetim shumë të thjeshtë që nëse do ishin të ditur studentët, kjo do ishte provë që universiteti është okay. Mi po ata janë ngritur kundër universitetit, sepse nuk është okay. Kështu që nuk më mbush më në teta që janë të mençur të ditur. Nuk duhet përgjithësuar. Unë kam pasur rast të jap mësim në disa universitete dhe këtu, dhe di që në universitetet tona ka studentë të tillë që po ti marrësh ti parashutosh në Harvard apo në Yale apo në Berkeley, ata do dalin po aq mirë sa studentë të huaj. Ka plot të tillë. Ndoshta ata nuk i gjejmë shumë në protestat e sotme. Siç ka studentë të dobët, siç ka studentë mesatar. Përbërja cilësore e studentëve i trupe studentore të një vendi i ngjan shumë përbërjes shoqërore të një vendi. Ka më të mirët, të pasurit do thoya, një shtres të mesme dhe ata që janë të varfrit. Në këtë rast studentët e dobët, për shumë arsye. Në protestë gjen të gjithë. Unë do të thoja që kërkesat e tyre duke qenë të drejta, përsëri do ta justifikonin një dialog me qeverinë. Në këtë pikë i jap të drejtë kryeministrit, por ama jo në mënyrës dhe metodës se si ai do t'i uli studentët për të dialoguar me ta. Për të kthyer pak tek ajo biseda që doja të bëja tani, para 2 minutash. Unë kam ndjekur protestën me kujdes. Edhe shumë studentë kanë pasur rast të marrin megafonin, të rrëmbejnë foltore, ka qenë një ushtrim i mirë demokracie, për të gjithë ne. Edhe kam dëgjuar edhe fjalimet që mbajnë. Me fjalimet që mbajnë janë shumë të thjeshta, nuk kam dëgjuar një student që nuk e di, të hapi pak shikimin, të hedhë ca ide të forta, të dali pak, le themi, përtej asaj botës ngushtë universitare. Nuk i kam parë si përfaqësues të rinisë së Europës perëndimore, kupton që kanë interesa, kanë hobi, kanë qëndrime të tyre mbi çështje të mëdha. Me 2-3 përjashtime, studentë të tillë kam dëgjuar, të tjerët kështu kanë qenë, siç thoni ju. Ndoshta e kuptoj. Megjithatë nuk mund ta përgjithsoj. Unë do të thoya që pavarësisht narrativës së tyre, kërkesat e tyre janë modeste në fakt, përpara hallave që ka sistemi tonë i arsimit të lartë, shkolla jonë dhe vetë formimi i tyre. Sot është ende herët për ta të kuptojnë se sa pak po marrin nga universiteti, për cilat ta paguajnë, por edhe kur mos paguajnë. Sepse do të vinë nesër deri do të përballen me një treg pune në çdo sektor të jetës, të aktivitetit ekonomik e shoqëror, në cilat ata do jenë paditur. Mendojmë sot në 2018-ën, por mendo ku do të jenë 2038-ën, 2048-ën, 58-ën e njerëz. Do të vënë ata në tregun e punës. Ky është problemi i madh. Çfarë studentësh po përgatisin? Dhe e keqja tjetër është që ky staf pedagogësh e ky profesorat që kemi sot janë ata që do të krijojnë profesoratin e nesërm, i cili nuk njeh asnjë shpresë
për të kultivuar dije më shumë e të përgatitur studentë më të mirë. Ka ca njerëz Tarifa, ku bëj pjesë edhe unë, që do donin që protesta studentëve të shndrohej nga protest studentësh në një protest civile kundër sistemit, kundër rendit gjërave, që është rendi i prishur, një rendi i korruptuar. Edhe për këtë kemi kontribuar të gjithë, po studentët jo, studentët janë pafajshëm. Edhe duke qenë se është pjesa më gjenuine, edhe më e ndershme, ndoshta jo për ndonjë virtut, po edhe për shkak të faktit nuk ka pas mundësi të bëhet pis. Është alamet e rasti për t'i dhënë një shkundje të fortë sistemit. Patjetër. Pas protestës së 5 viteve më parë për ndalimin e armëve e mbetjeve kimike, e cila ishte një gjë e jashtëzakonshme, që ngjalli shpresë, e papërlyer nga politika, ky është rasti i dytë në këta 28 vjet, që një lëvizje genuine, siç e thoni ju studentësh, të pastër, kërkojnë ndryshim. Ju thoni ndryshim të sistemit, problemi është ç'është sistemi. Jo sistemit, kritikojnë disa gjëra sistemit. Po që për sistemin e arsimit të lartë kanë të drejtë. Por jo sistemi politik, se në demokraci jetojmë në një sistem shumë të keq. Jo, nuk e kam fjalën sistem politik. Jo, nuk ka diskutim. Unë e kam fjalën të disa, le themi, norma të moralit publik që janë bërë, le themi, pjesë karakteristika të shoqërisë shqiptare. Siç është fjala vjen, këtu shihet me respekt ai që është i korruptuar. Vërtet? Unë jam i sigurt për këtë gjë. Jo e vini ndryshim? Jo, unë them këtu shihet nga një pjesë e njerëzve me respekt ai që ka autoritet. Kjo lëvizje pikërisht kjo është pjesë e sistemit. Autoritetin. Sepse jemi një sistem autoritarist, paternalist autoritarist. Qeveria bën gjithçka. Tu po tregojmë që jo, shoqëria civile gjithashtu mund të, por ne nuk kemi shoqëri civile të mirë fillt. Ajo që rëndome quajmë shoqëri civile, ato 1200 e kusur NGO-ra që kemi, nuk janë shoqëri civile. Ajo është pjesa më e korruptuar në fakt e sferës sonë publike. Pjesë sistemit unë quaj, për marrë element tjetër. Këtu institucioni meritës është i zvendësuar me institucionin e mikut, është në traditën e shqiptarit. Vel, e kam fjalën për tilla gjëra. Është traditë e kudoshme kjo. Domethënë këtu, si në çdo sistem që nuk mbështetet në vlera dhe në meritokraci, rëndësi nuk ka sa di, rëndësi ka kënjeh. Të i thoni miku. Kjo duhet ndryshuar dhe kjo lëvizje mund ta ndryshojë atë. Ose po marr një element tjetër sistemi, të sistemi ka shumë, po çam vjen më në mendje. Edhe çfarë thash edhe monolog. Këtu janë krijuar ca struktura rinore, partijake, që janë shumë të shëmtuar. Jashtëzakonisht shëmtuara. Këto studentët duhet ngrihen kundër kësaj gjë. Unë uroj që mos molepsen masa e gjerë studentëve nga këto struktura. Pavarësisht se cilës forcë politike përkasin. Kurse pjesëmarrja, dukja, shfaqja në mes studentëve e politikanëve është gjë më e shëmtuar. Studentët duhet të jenë vigjilent. Një pjesë e këtyre studentëve të rinj që janë, le të themi, edhe brenda këtyre strukturave që unë quaj shëmtuara partijake, janë duke ndikuar edhe protesta, janë pjesë e protestës. Nëse janë si student pjesë e protestës, kjo është pozitive, por nëse janë të influencuar dhe me emision nga forca apo shoqata që ata. Unë jam i sigurt ata bartin frymën e partisë atje dhe. Po nuk e dallojmë dot. Vetë studentët duhet ta ndjejnë çfarë presioni ushtrohet mbi ta nga studentë të tillë. Qofse ata janë si pjesë e një klase studentore të mobilizuar një lloj si shokët e tyre për një kaos të drejtë, duhen mirë pritur, duhen bashkuar zërat, por nëse ata përpiqen të influencojnë dhe të ndikojnë, është gabim i madh. Edhe një rast i humbur. Sidoqoftë ju ka ngacmuar pozitivisht protesta? Padyshim. Edhe uroj që ajo të vazhdojë jo për hir të protestës, por të vazhdojë si frym edhe mot, edhe pas 2 vjetësh, edhe vazhdimisht kjo frym të ndihet që ndaj anarkisë, ndaj autoritetit shtetëror në kuptimin negativ të fjalës, jo pozitiv, ndaj megalomanisë së politikanëve tanë të ketë një presion popullor. Dhe studentët janë ata që më mirë se kushdo mund ta ushtrojnë këtë presion. Profesor Tarifa, falenderoj shumë që ishe këtu. Faleminderit juve. Mirë, kjo është biseda që unë pata me Fatos Tarifën, i ftuar i dytë do t'jetë Besard Kadia, me ato do të flasim gjithashtu për protestën e studentëve. Ai ka një optik paksa të ndryshme, kështu që ju ftoj të më ndiqni edhe në bisedën me të.